Për herë të parë në Tiranë është zhvilluar konferenca ballkanike e sportit të hipizmit. Në këtë konferencë pjesëmarrësit diskutuan për rregullat e reja që do të vendosen për sportin e hipizmit, kalendari i aktiviteteve sportive për gjatë vitit 2014, si dhe pjesëmarrja e sportistëve në garat e kampionatit ballkanik. Për herë të parë sot zhvillohet në Shqipëri asambleja ballkanike e sporteve me kuaj e hipizmit. Në këtë asamble, disa nga vendimet e rëndësishme që do të merren është organizimi i kampionatit ballkanik në Kroaci në muajin shtator të këtij viti dhe Shqipëria do të marrë pjesë për herë të parë me tre kalorës dhe kuaj. Do të vendosen rregullat e vitit 2014, gjithashtu kalendari i çdo shteti, do të vendosen javët në të cilat çdo shtet do të organizojë garat e vetat. Në fundjavë do të zhvillohet gara e parë kombëtare e hipizmit në Tiranë, si dhe do të përcaktohen sportistët më të mirë që do të garojnë në aktivitetet ndërkombëtare. Për Shqipërinë, duke filluar këtë javë, të dielën do të jetë gara e parë e këtij viti dhe do të ndiqet nga një kalendar i cili do të përfshijë dy gara çdo muaj që do të bëhen në komplekset tona në Shqipëri. Në këtë konferencë morën pjesë përfaqësues të vendeve ballkanike si Rumania, Bullgaria, Kroacia, Turqia, Greqia, Slovenia, Maqedonia, Serbia dhe Mali i Zi.